është dikon 32-3 dit. Në të uri ka pas 30 dit. E pse e ka a thunë që të si kërmukon të shka e keqe? A në ka që kjo bota ideale? Nuk muna me nëzef min me hukat. Që kjo të të mukon dikon nja 10 euro dita pe që soj zonjë si kanë marrë. Kur ma shumë nuk ka pas frustrim të qytetarve me faturat që ju kanë ardhë në muajnë 10 orë për energjin që ata e kanë shpenzu. E këmë boni ullu më tim qatë sa këmë mujtë në 2-3 ditë të funit, ku i këmë lutë këtë frenësat e mi, kur shdo që ka me minis faturat e 9 orit të 10 orit, me po nëse po më bjenë sy farë manipulime. Ju kësha lutë krejt juve, dhe më thonë këmë arritë me një farë përfundimi, tam nuk e zidhë këtë problemin, por një devijim pesha, përves devijimit kriminalistit Kurti, që është devijimi kryesor, i cili ka fillu në prill, kur i kanë kriju dy pregje, edhe kur i kanë rrit tarifën, që më thonë 1800 dhe nërë 800, që është dalim jashtëzakonisht i madh, e njona për arsyve pse peshojmë i faturën në 10 orit, shumë më të madhe si të 9 orit, është sepse shumica kanë kalu pragun. Kanë kalu në pragun e 800. Ju kshalut me bo share, me bo like, se është për faturat e juja. Qësoj du të mi thonë stop. Sigurisht që kena me pagu rrimen, se nuk ka asni mal që nuk paguhet. Po që shka thonë kriministri Kurtin të kalumen, na flejna mjë që mirë. E nëse flejna mjë që mirë, atër du të më pagu ma pak. Jo që s'kena pagu ma pak për që ka ardhë kë. Oshtë rrit me ardhjen e ti, 118%, pagujna ma shtrejt rrimen, që kjo është inflacioni. Kur gjo nuk i rrit qmime tjera ma shumë se sa kur rritet qmimi rrimes edhe qmimi i naftës. Sëpse krejt zinxhiri prodhus është invarën për të në. Ajnë shqitore atje, dhëtë me të shtritu pak qmimet se frigideri i vjen ma shtajt, rrima i vjen ma shtajt, ma ne dhëtë me kompenzuza, ajnë me umbi. Si të qoftë, bënë e share, bënë e like, të rritë në presionin para qeveris, para zërejes, para keskos, që gjithashtu, unë ekspert nuk jam, për diçka nuk është në regull. Nuk është në regull diçka me faturat. Pse muj i fundit i ka 32 ose 33 dit, që të s'pe kuptoj? Në fakt, pe kuptoj, për kësha posë qef me sëqeru pak ma në detaje. Pra, bënë e share, bënë e like, leta shumë sa ma shumë veta, këtë deformim që ju në fund për paguni. Po, fillimisht, hajë shkojna me kryeministin Kurti, qka ka thonë për para, mëraj? Shama që atje? Natë fushat, është e vërtet që unë kam thënë e synojmë ullin e qmimit. Që këj prezentimi kryeministit Kurti, është dhonë në fillim 2022-ës, një vjetë mas e ka morë pushtetin. Presioni opozitës, sër është shtrejtu një herrima, dhe më thonë ka shku tarifa nalt të 12 cent, edhe u rritë presionin dhe i tina, ka thonë për shtrejton rrimen, edhe kjo thotë, që që thotë, shama? Por duhet ta keni një gjë parasysh, në një fushat zgjedhore, unë nuk jap as zotime dhe as premtime për vitin e parë, po për 4 vjetë. Okej, okay. Këpë thotë, një anar 2022-ës, pëthotë, mosë më gjikoni për vitin e parë, o shumë interesantë dhe një sendime. Këpë thotë, gjikoni për vitin e parë, vesh për rritin ekonomike. Për kush do tjetë, thotë, mosë më gjikoni. Dhe më thonë, a e kini kërë thonë që është rrit zhvillimi ekonomik dyshifror në vitin 2021, e për këtë sanë e tira, thotë, mosë më gjikoni vitin e parë. Okej, okay, që për ta falëm, s'pë gjikoni vitin e parë. Hajtë vazhdo dhe pak? O shumë interesant që një numëri madhe kritikave që i bëhet qeveri son, i bëhet si kur tishin vitin 2024. Edhe 3-4 ditë këna mhin vitin 2024, e gjendja është jashtëzakonisht ma e keqe se në momentin kur ka fol kryeministri Kurti, që thejke flejna mi që mërë, krejt fushatat zgjedhore, sa e ka fol, a ka me konfrontu tash me një grumbull dokumentash, rrini me mu, që në dinë fundë të misionin, kom plët fatura që e dëshmojnë që ky tipi, veç pak, se i kom dhe dë fotografi interesante. A ne thujnë Beratis, po bo gazetari i hullumtuse. Që ky tipi, a për nxeni sta dy burat, që kjo një Hati, që kjo Ahmeti,
njoni qaliku tjetëri limonkut. E kanë vizitu kryeministrin Kurtin tetur. Bëj ke beje kur o konë opozit kryeministri Kurti. O si të vinë pushtetike. Ka me nacionalizu, ka me shtetzu distribucionin. Rjetin, që e kanë shite, kanë falë 24 milion. Ja ke penguin, mo asë një fjallë së ka fulë. Jo që së ka fulë. Oshtë të një takim tjetër, ma ne e pat në atlat një konsul kërru taku me atat limonkut. U po pulë. Hajë vazhdo ma dhe pak. Oshë vetëm viti 2022. Ka mundësi që këta 10 muaj u janë dukur shumë gjatë në pozitë. Ama viti është vetëm 2022. Nuk është 2024. Tash jena vitin kena më kalu në 2024-ën. E mas miri për gjendjen e tyne. E pat Visarimeri një ditë që kallëzoi tha që ja mojti një ligjerat Armand Mujës. Jo për rrymë, po për shkak të inflacionit. Kosovart janë ka i hargjojnë 59% të hyrave mujore me blesane më ushqy, groceries, gjona ushqimore. Shtoja këta o dhe rrymën. Dhe më thonë, se cili Kosovar, shumica e anvisnive, diku një 300.000 du të më konë anvisni, jënë të merru prej faturave që i kanë po. Që që akëm gjetunë? Pra, që një 2-3 ditë ju këmë thonë frencave të mi, apo me nësli faturat, të këqyri që ka o ka bohë, dhe më, edhe mund ka o shtrajt. Plot, këtë ju ka o shtrajt, se gjitha kërkanë që i ka orë më lirë. Okej, okay, unë e pranoj që vjen ma shtrajt se konsumojmë ma shumë, dhe më thonë, dhe të orë janori shkurti, supozohet më konë faturat matë nalë, ta deri në mars, sëpse është ftoft, edhe na i na venet e vetë me na dhe Shqipnia. Po Shqipnia ma nëzet geografikisht, dhe më thonë, është me zdhej. Klimin e kanë matë butë. A na klimin e kena tashpër, rjetë gasifikimit nuk kena, me qka hamomin mu nëzhej. Me qebea, nuk muna me nëzhej fmin me hukat. Ja ki me nëzhej me rrym, ja ki me qitë qymyre kena me plasë si kur thit në sheher, ja ki me prej malin, dhe më thonë, qysh mja bo kësaj farpune? Po, që që kanë bo këta? Që të i kam, për jam shefi jam një stina. Këti ju ka lëshu fatura me 26 dhe tërë të vitit 2023. Fatura edhe i ka ardhë, qëmimi dikon i ka ardhë 121 euro. Ka pagu qëmimin. Këtë në regull është nëse se këshyrët në nëntorit. Njëjtit ja kanë ledzu njësërin, sahatin, me 24.11.2023. Dhe më thonë, i kanë shti, i kanë bo 32-3 ditë e kanë bo muin. E pse është kjo e rëndësishme? Se dikush thotë, ani dhe atë tjetër ja bojnë ma shkurt. Ja problemi është e 7-3 mujt e ftoft. Sepse, të na, pelojmë sa onar që shtu, edhe këta, që sa mirë përshkujnë. A moni men ku i thëshin hashës, që dhe i ke gleuko një uza, hashim tha që me nën, që Erdogani është baba, që ta janë njërës kërësur të Erdoganit. Dhe më thonë, Ahmet Çaliku edhe Nihat Özdemiri janë oligark, janë, që më thonë, dora asgjati në Erdoganit. Mirë bollë për shtetë vetin. Mirë bollë hiq, po qërë kjo përdo këtë ma shumë i morë në peng, vitin e parë si ka pas prit, pa të shku, ka pa thonë, ja, stakona me ta se po menojnë, pasha zote që të ka pas thonë. Ka pas kalëzu njeri që konë aty, kanë pas dosh me taku, ka pa thonë, ja, stakona se menojnë që jam i korruptum. Ta da, ka dole, i takoj, ta shqërë, ma shumë të përdo këtë si i morë në peng, së se kryminis, dhe e këshën rëthu kështë, ma këshishe. Okej. Okay. Edhe që kjo këmë konë interesant, pak ma vunë në shpjegoj. Që kjo një fatur tjetër, ves t'i doj pak. Që kjo një fatur tjetër, trendi faturave ke qështu. As një nuk i këmë gjithë. Dëmë thonë, këtë faturat që ka i këmë gjithë që i kanë shu në nëntor dhe tor, janë 32-33 ditë gata. Me legjësht e parapame, që kur fshije djalli, me legjësht e parapame, fatura mundet më lëshu 2 ditë para ose 2 ditë mrapa. Fajn. Këta komunësi vere si lëshuin 2 ditë para, e dimnit kur ju dohet mu kalu pragu i 800 kW. Se në momentin, dhe më thonë, ka shumë familje, në Evropë për shamëll, për cjellë një lajile, se pak, dhe më thonë, mu i mu do ka pak ishka për derdhën, për leondën në gjokë gja mirë. Në Evropë, familja mesatare, po hargjoj ke pej 800 deri 1000 kW orë energji elektrike. Po tash,
Na nuk kena Çeki, as Gjermani, se atje nxehen me gaz, përgadisin me gaz, rrymën e përdorin shumë më pak se na. Mor parasysh që klima këtu është e egër, gjasat janë reale, që familia me, këtu familia ka më hargju shumë më shumë, nëse nxehet me rrymë. Pra është problem me metë nër 800. Po, për me kalu 800 po kujdesen këta, 5 gasin mujnë. Sepse, 1800 kW, logaritet, dy fish tarifa. Dhe më thonë, nëse tarifa analt, përse cilin kilovat shpenzu ma pak si 800, është 8 cent, e lira është 3 cent e gjys, tarifa është 3, kur ka luet 800 kilovat, që është 14.5, e lira është 6.7. E tash, keskos, a i sa ta energji ka me qitë në rjetë, ka me të furnizu ty, që ka interesën atina është, pse me tash i ty me 8 edhe me 3, ty kon një 2 dit me të shit me të strajten. Sepse thot e ke kalu pragun, komplet roste, që e kanë kalu pragun 2-3 dit të funit. Komplet roste, enorm roste. E tash, për një konsumator, mesator, po i bjen që nëse i hargjën e imrana ditës 50 kW, nëse çmimi mesator, s'pe logarisu mas në ullët e nas të pushtën, dhe më thone e tarifa shtrejt 14, e ullëta 8, e ullëta 6, leta 10, leta lem, pelojmë 10, atër i bjen 5 euro, në dit. Për shdo dit që ti operën me pragun e 800-ve, nëse janë 2 dit është 10 euro, nëse janë 3 dit janë 15, nëse janë 100.000, që t'jani vetë të rezin, amo, që t'u ko venë prokuroria, se këta ketë si kanë më dole, kanë më thonë, herë i shojmë ashtu, herë i shojmë kështu. As një në nëntur, zero, nuk është ma vogël se 30 ditë, sa i ka posë nënturi. Krejt janë 31, 32, 33. Pra është skemë, nuk është kjo rasishtë. Qërë, pra, se tash, këta edhe janë ka logaritin, në ka hongër dreqinive, se janë ka logaritin në atë manifestin e vetëvendusit që publë të është analfabet edhe hanë. Ta shqajna ka metë ndernive. Problemi është kë. Për një Kosovar mesatar, është një farë matematike e komplikume me motë këtë këtë sanë. Pra janë minimum 4 presje. Pra janë 2 tarifa nër 800, 2 tarifa 1800. Tarifat me pragun nër 800, ku jeni shumica juve gjatë verës, është a ki po ati që BN edhe B2. BN është tarifa nër 800, B2 është tarifa 1800. BN, pra, është tarifa lirë është nër 800 është 0.033, e nëllëta është 0.077, e shtrejta është 14.06. Hajde ta shkojnë ati këqyrëm qëtu, do më donë për çka po flasënë, për çka për rasi. Që ku ki, veçam natë më mujtë mas mi pa, po kërë të qesëm aty në ekran ma ne i këqyrëm tarifa. Do më donë, kësaj zonjës që ma ka që këtë faturën e vetë, që kjo është e nëntorit. Qërë ku kini këtu? Nëntor me 23 nëntor. I ka ardhë qmimi rrymës, i ka ardhë 26 euro, se i ka argju, dhe më thonë, kur gjom me B2, me tarif mi prag, është 0-0, i ka argju B1 240 me tarif të shtrajt, të pragu tëllt, edhe i ka argju 179. Në dhe torë në onën tjetër, që kjo është e para, aja kemi 23, ma ne i ka ardhë me 25, që janë 32-3 ditë. Ta shmë varët aja kanë motë urën në 5 sabohit, anë 3 mas dite, asit do qofë, për është dikon 32-3 dit, në nëturi ka pas 30 dit. Ja tash, i ka ardhë 314. 314. Dë më thonë, me tarif të shtrejt, dë më thonë tarifën e ullët e ka kalu, i ka pas me tarif të shtrejt, i ka 2400 kW. 2400 kW.
që kjo do të më konë dikun një 10 euro dita pe qësoj zonjës i kanë marë. Që kjo është e para, pra 2 dit. I kam shef, emnin shumë mirë ka bo. 27-12-2023, që ku e ki këtu? Nizet i ka ardh në 10 orë, i ka ardh 266. Që tjetra, krejtën qështu, pësë mujta me marrë 100 fatura, dhe duk në se elektricist. E para i ka ardh me 24-9-2023. Me 26-10, prapë është 32-30. I ka ardhë 120 euro. Pra, që kjo skem duhet mu adresu, po për sëris, me legji mundësohet kecit, 2 dit para, 2 dit mrapa. A ma qështë të mëndshme këtë Kosovën më shku për para, dhe me thonë me më zgatë, qështë të mëndshme në shkallë veni, kërkush s'ma që një që e ka ma të shkurt. Pësë është të mëndshme gjatë vere s'më ka ma të shkurta. Sepse s'ka pikrënsie. Shumë isa dërmuse nër 800. Një sen tjetër që kësha dosht me diskutu me juve, është edhe që kje tjetër në fakt kuka, që edhe kjo. I ka ardhë me 27 vëtur, i ka ardhë me 25 vëtur. Këput në shpin, fatura e dhjetorit 200 euro. Tash, një sen që është shumë interesant. Pra përveç që e ka shtrejtu 118% rrymën, përveç që thë i ke flenë në që mërë dhe kur të vjenë, jo që kom i liru rrymën, po holdë ki me nëjshin fukareja, me nëjshin që kom i afolë, dhe më thonë ka një grealisë cëllim e lëshu të shbija, lene dhe ezë në stop edhe verës. Problemi për mu është kë, që kjo një grafikon e qmimit megavatit në kontinentin evropian në vitin e fundit. Jo, po në dy vitet e fundit. Ok, pikun energjia elektrike e ka arrit në 7 ngusht dë vitit kalum. Megavati u shqit rrëth 350 euro. Pastaj, në muin prill, kur ne na kanë këtsy tarife, ne kanë bo progun 1800 më konë me tarifë të shtrejt, më të logaritë se cili kilovat që ju është penzëni, pasi të plëtsoni kuotin për 800 kW, që është pa mundsh me mësë për plëtsu, përveç nësi si ka rrën aty, përveç nësi ja kino të i fmive, pro kalon në pragu në shtrajt. Në atë kohë, kër e kanë rritë zërë eja, qmimin, o konë një që në 50, a disa tash? 65. Tash një pytje. Pse nuk janë fleksibil, dhe më thonë, pse na nuk e caktojnë atë qmimin, në fakt, a ka logik qmimi jonë? Se të mirat materialit me pas një shpjegim. Pse është që kaqë? Pse kushton që kje u, by the way, e falenderoj sponsorin e emisionit, Pia Natural, Frutex, Espresso Pavin, edhe One Forin, për mbështetjen e emisionit, për mas manualin të urin këtëherë, se përdu me vazhdu edhe pak. Pro, që kjo ka një vlerë, edhe pronarja shpjegov lirën që sojna. Që kjo është e qërshia, edhe manena që ka qërshia, që ka që pëti ingredienta tjetër që i qezen, që ka që kjo gjomi, edhe thët 70 centa një euro asaban, nuk e di. Cilo vlerë arrymës? Nëse në prill, jo në ullë zërë eja dhe kanë vendosë kanë donë qërë, mi që të prak dhëtë që ka që, dhëtë me shtru pyten pse? Se thojni në aty e ble, që ka që përban jashtë. Mirë, që ka botë kur lirohet jashtë. Që shë është mëndshme, për rrisin kur rritë të qmimin në bursë, nuk për ullin qmimin kur ullet. Se është e pa mëndshme na, në gusht me 350, në 10 orë me 65, më konë qmimin njëjtë. Plus që i në aty produk njëna. Pra pëse na, se para këti vite se keni hajtu, se ka pas subvencionu qeveria. I ka bazon janë 100 milion për më duke këtë të lera, sa i ka bazon? 75. Tu ona t'jën kondë dhe qatu? A i bili këta, tërës të ishin
me një farë muhabeti, që atë dhe ishin, i kena thonë qeveris, nas po kena qef pagu në ju, dhe më thonë, këtave që kanë apnaj paret, a pagu ju, a pagu në Koran më ratë, për ta vishë mi shti paret në gjep. Po problemi është që kë, e ju duni me ditë, ju që e paguni, pra, nëse në gusht e kanë ble që ka shtrajt, e në prill e kanë ble pak ma lirë, që ta shështë në fund pusi qmimi, është gati si kur para luftës në Rusi. Pësë së mbledhët zërëja, ata, kush janë ata, apostit e krishti që së mbledhën për çdo ditë, edhe më thonë, ata këshyru më dhe një hera, se na me rimër kjo nuk e bajmë rrimën, a e me telë, është vishë vendusë. Gjithë kënë botë, qmimi varirën, dhe më thonë, së edin, bejën, të anahond, së më thonë për cilin tregun, dhe thonë, okej, okay, qëta shërra, ta ullë me një herë, ta ullë qmimin. Vesë të na, merët një vendim, dhe më thonë, dy herë ka morë vendim Albin Kurti, dy herë e ka rritë, asë një herë se ka zvoglu. A e moni men për atë atjirë, hajtë që a thojke, shumë adhe i herë që të që a thojke Albini? Unë po e rritë theksoj, jo qytetarët në përgjithsi, për numri maj madh i qytetarëve, që nuk kanë qenë në djeni se so ka qenë fatura mujore është në qëto 4 vjetë të fundit. Dhe me thonë këpë thotë qash lirë o konë rrima, që numri maj madhë, e, po kjo ka mënot që ju me ditë sa pe paguni, dhe me thonë, qash kuja u ka kërsit kurizi në shpinës, këta ma vishë dhe pak përmrava shto, Flor? Por numri maj madhë i qytetarve, që nuk kanë qenë në djeni... Numri maj madhë i qytetarve, këpë supozën, se si të ush numri maj madhë, ti e ka supozën që o 50 plus. Sepse është numri më i madh i qytetarëve, pra ky po thot në 2022-ën. Po thot për ata bandita që i thoi kë. Në 2022-ën i bjen në janar 2022-s, efektivisht 2021-ën. Ky po thot që 4 vjet. Që do të thonë kanë Ramushi kryeministër, o kanë Abdullahuti kryeministër, o kanë Isa Mustafa kryeministër, në gjatë 4 vjet të fundit, ky po thot numri më i madh i tyre nuk e kanë ditë ka sa pju vjen fatura. E rrimës, a i njëjti, në atë kohë kërë së kohë kryeministër, organizoj ke protesta, kanë organizu protest 2015 2016, për qmimin e nalë të energjisë elektrike. Qështë do këtë mashtëru si në ryshe? Në më do në 2015-2016 të ju thirë njërës më dolë protesta se po flajnë në që mire rrimë ashtrajt, kërë u bo kryeministër tha se kanë ditë, kështu që e konsideroj këtë arsysh me kjo tha pja rriti pak që s'paku për me ditë ju, sa i një ka paguni. Hajde në shoma dhe pak? Prej kur është hequr blok tarifa. Numri më i madh është prej kur është hequr blok tarifa. Sepse është bërë më lirë të ngrohesh me energji elektrike të kekut sesa me pelet. E na lëvesh pak. E pse e ka thunë që do si kërmukon diçka e keqe? Dhe më thonë, më lirë po thotë të konë mundze me rrim, po pa rrim se na metna. Dhe më thonë, vetë më të hera kur kena metë pa rrim o konë kur u bo këj kryeministër. Në mënë, a ke vetë në herë vetën kryeministër, qëfar se hiri në konë të bo kryeministra tjerë? Në mënë, zhvillimi ekonomik o konë majnë nëllë si i këtina. Rrimë kena posë, kur së nëllë? E ta shkuj qëka ka të më bo? Për të me zbulu pe fillimit edhe një herë këjtë rrëtëna? Nëse s'ko ka nëllë rrima, nëse s'ko akon lirë rrima, që thujnë anglisht nëse nuk o prish, mos e nëreqë. Gjdo gjo që sështë e presht, leqë ashtu se mirë koka. Kë vendosë i tha, ja tha, që tash kini me morë vesh ju, se cili. Ja me qëtu që ka poshë në sëd, e dje. Tash një, me kini me ditë sa kushtë në rrima, pa të moqë aty në shumë edhe pak material? Tru, a kuptoni, kjo është fakt, unë s'po them që shumica e qytetarve nuk e dinë sa është fatura, po po them numër më të madhë qytetarve, që nuk e kanë ditur sa është fatura mëjore, keni posë në 4 vjetë të fundit. Numëri më i malë. A nuk ka që kjo bota ideale, që ti mos me ditë sa të kushtë rrima? A nuk ka që kjo qëllimi i unë, mos me ditë për qmime shumë? Dë më thonë, shumica bashkëdhëtorëve që jetojnë jashtë, më shkryshin që sashte, kalëzeshin që edhe në Gjermani e paguin që kash dishka. Dë më thonë, 100-150-200 euro. Në përputhje me pagën, i bike minimalisht pak. Pra, na dhe Gjermani, Fonsi, i paguim ka 250 euro, a i rogën 4.000, na rogën 5.600, a 700, e kë e pengoj ke fakti që në 4 vitet e funit nuk pe din sa kushtën. Kështu që vendosi një majt, që e ka në platformë, dhe më thonë e ka mi ullë qmimet e, mi subvencionu qmimet e,
qeveria me marë barën e çmime, vendosi me ja u kërsit kurrizin në shpinës. Kur gjo pëthojnë kia, qka ka më konë janari? Etash, nëse na shtrim qafën 7-3 muj, ma ne turki dikun bashkë me këta tre averat, ka maj qëshuri kërriku, a pet na, nuk na ullin, po arxoj ma pak. Edhe na bjen pak ma lirë, e presëm dimnin tjetër. Si do qoftë, që kike ditari për sët, që to kënë materialet për sët, bënë share, bënë like, leta shë kë, leta shojnë ata, leta shë publiku, janë ka ju vjidhin, janë ka ju mashtrujnë me shumë shifra, me shumë tarifa, me shumë pregje, një prag nina, një praga nina, një tarife ditës, një tarife natës, ma ne kisu tarifa ka përcenjë, kur del një prag tjetër, thushti që në shkollë matematikës jena, dhe më thonë, type detyrat, pak matleta i kanë edhe në fakultet matematikës. Që ke këtë ditori për sëtë, që ime javën tjetër.